Merte drejt Zoti Basha, apo jo, me këtë që thotë. Zoti Basha thotë që se do asë Basha nuk e do për vetë, se nuk del deputet vetë. Po nuk e do asë vetë. Kemi quar propozime në kuvan. Ke quar dhe në 2021 propozime. A je këtuti apo ke qenë në Amerikë në 2021? Edhe nuk e votoj Lulzim Basha. Që një propozim nuk votoj Lulzim Basha? Po mërë po, heqin e komisioneve ti more, ishte rrinte me Oertin. Ato që ka, po po në 2021, parë se të bëjt. Kush e ka quar? Para zgjedhjeve 2021 apo pas? Para zgjedhjeve më zotëri, para zgjedhjeve. Kush ishte deputet 2021? Ska lidhje deputeti më zotëri. Gjo, komisioni reformës, gjo, prandaj pyet a ke qenë komisioni kropi, reformës zgjedhore nuk merret në komisionet hetimore para punës, se nuk është pjesë e kodit zgjedhor. Ska lidhje komisioni hetimor me reformën zgjedhore, po të 2021, ska lidhje hetimori. Kur ulej në tavolinën e diskutimi, ulej i barabart, Oert Bylyk Bashi që përfaqëson te Lulzim Bashën, Rudina Ajdari, opozitën parlamentare, Damian Gjiknuri, majorancën. Dhe në asnjë moment Oerti që sot Oerti. Po pra Oerti. Oerti ishte i lulit më se nuk e çova unë Oertin. A kjo hat debat pasaj si kujtësh Oerti se është fakt se Luli nuk paska pasur as Oertin atko. Po shife ku është Oerti dhe flas. Po mirë mund mos ketë asën ke ledin nesër. Se ja fusi, se ja fusi Lulit është tjetër, mund t'ja fusësh ti nesër çfarë them. Marr edhe një koment nga burimi. Problemi ja ta mbyll dhe e fundit fare. Dhe nuk flas. Jo kemi kohë, kemi kohë të flasim për këtë pjesë që Lulzim Basha si çdo lloj pune që ja fut kot, që çohet më vonë nga gjumi, nuk është se ka një propozim merim, konkret. Vazhdoni me, jo, kemi propozime konkrete, 4 biles, dhe merë janë depozituar në kuvend, që në 15 nëntor të draftuara, i kemi bërë mediatike, sa kemi pasur mundësi, ja kemi depozituar gjithë medjave në formë të shkruar, të specifikuar, të i kemi diskutuar pak të nënë me arbi 4 herë. Përëpse nuk shkon her. Komision? Kush nuk shkon komision? Enkeledi. Kush komision duhet shkonte? Ka kush kishte frikë? Kishte frikë nga muli? Është çështje frike. Mirë, burimi. Nuk shkojmë parlamentin frikë me nga burimi. Jo, pra këtë po të pyes, kush nga kush ka frikë nga Albana? Se është çështje frike. Po të pyes pse ju thashë se do ta siguroj, do ta siguroj Lindita në Nikola. E ka detyrë, ku vendi të ketë garantë kushtet. Po si do të bëjmë? Po pra po Enkeledi tha nuk shkova se është pazar me Ramën, jo se nuk. Po, dhe ta shpjegoj pse është pazar me, jo ta shpjegoj. Jo ta shpjegoj. Nuk shkoi. Kishte frikë të shkonte apo kishte hallën e pazarit. Atëherë që ta shpjegoj unë dhe ti jemi të qartë në këtë pjesë. Po Enkeledi është pjesë e pazarit vet. Po sigurisht, po të që të gjithë janë të shitur me tendera me të gjithë. Asnjë nuk është në Shqipëri që gjithë ka bler. Gjem pak dhe burimin. Shkurtimisht, të mbaroj. Shkurtimisht, po na prerë dhe burimi. Po. Atëre, diskutimi është shumë i thjeshtë, zotëri Dashu. Po të marrësh se ç'kosh ti, çfarë ndodh në seancën plenare, si rreshtohet garda për të garantuar që të krijohet mundësia për të zhvilluar punime, siç ishte garda dje në komisionin e djeshëm ku ndodhi incidenti me zonjën Açka, se ishte aty garda prezente. Ndërkohë, në komisionin e sotëm, çuditërisht salla është bosh. Shkohet dhe pushtohet salla dhe nuk ka asnjë individ të gardës që të garantojë që ajo sallë mos zihet. Po ata kanë shkuar 6 mjesit aty më zonë. Po kjo është tjetër, pas kanë shkuar 6 mjesit. Nuk e di. Flamuri ka filluar të flej aty. Në rregull. Se çohet luli 11, kemi çfarë të bëjmë? Mirë. Burimi.